martesa në traditën populore shqiptare është konsideruar nga zakonet më të dëshiruara, një zakon gëzimi. E një dasëm tradicionale shqiptare rrugëve të malit të zi, që është bërë si këtyne herë, është publikuar në rrjete sociale. Me kuaj e flamur kuqezi, jam pame të cilat i ka publikuar në Twitter një person me emrin Ivana. Në sfond pame qëqrojnë nga tingujt e vallës së rrugovës.